Presidentja Atifete Jahjaga të mërkurën mori pjesë në iniciativën e organizuar për fëmijët e sos-fshatrave të fëmijëve nga gratë e komunitetit ndërkombëtar, gjithsesisht bashkëshortës ambasadorit të Bullgarisë në Kosovë, Zdravka Bobeva. Me këtë rast, presidentja Jahjaga e vlerësoi lart këtë organizim human të grave të komunitetit ndërkombëtar. Jahjaga, duke thënë se kujdesi ndaj fëmijëve pa përkujdesje prindërore është obligim i gjithë shoqërisë, theksoi se si presidente e vendit do të përkrajë çdo iniciativë që ka të bëjë me fëmijët. Ky është një kujdes dhe është një sukses për të vlerësuar dhe Kosova është shembull në rajon në mbështetjen e kriterëve për mbrojtjen e fëmijëve që kanë nevojë për kujdesje. Është obligim i të gjithë neve dhe të gjitha institucioneve vendore që të punojmë për një Kosovë ku të gjithë fëmijët do të kenë një të ardhme me prosperitet, me arsim dhe me shëndetësi më cilësore dhe të krijojmë një vend ku ata do të kenë një të ardhme më të ndritur. Si shumë të mirëseardhur, këtë projekt e vlerësoi edhe drejtoresha e sos-fshatrave të fëmijëve Nezahat Salihu. Ajo theksoi se sos-fshatrat e fëmijëve përkujdesen atë sa kanë mundësi për një numër të fëmijëve pa përkujdesje prindërore. Ky organizim, i titulluar Së Bashku për të Gjithë, është organizuar me qëllim që të prezantohen më afërsisht dhe të vizitohen projekte ekzistuese të sos-fshatrave të fëmijëve dhe të ngritjes së vedijes së shoqërisë tonë për fëmijët pa përkujdesje prindërore dhe në nevojë si të gjetjes së mundësive për përkrahje financiare apo përkrahje në forma të tjera të fëmijëve të sos-fshatrave të fëmijëve në Kosovë, në mënyrë që kjo përkrahje të ndikojë pozitivisht në mirëqenien e jetës së këtyre fëmijëve. Organizatorja e kësaj iniciative, Zdravka Bobeva, deklaroi se gjërat e mira ndodhin kur ne të gjithë jemi së bashku. It's my pleasure to be here with you today to support SOS Village of Kosovo. This is a noble cause and I know that the whole staff... Është kënaqësia imja të jem këtu me ju sot të përkrah sos-fshatrat e fëmijëve. Unë e di se i tërë stafi e dedikon tërë ditën e tyre në punë me këta fëmijë dhe unë besoj se gjërat e mira do të ndodhin në jetën tona vetëm kur ne jemi së bashku. Në këtë organizim, përveç ambasadorëve si dhe grave të ambasadorëve të huaj në vendin ton, morën pjesë edhe Ministrja e Tregtisë dhe Industrisë Mimoza Kusari Lila dhe ajo integrimeve evropiane Vlora Qtaku. Me këtë rast, u prezantua dhe projekti për ndihmën e sos-fshatrave, si dhe u vizituan fëmijët e kësaj qendre, si dhe të qendrës për strehim afat shkurtër dhe afat mesëm për fëmijë të braktisur dhe nevojtar.